Nuk je shqiptar i vërtet nëse. E ja marrim ca përgjigje. Nuk je shqiptar i vërtet nëse. Diçka të tillë. Në zë lart një rrin kafe 3 orë. Rrin kafe 3 orë. S'ka si shqiptari, shqiptari është raca më e mirë në botë për këtë gjë, më Më e mirë, më e veçantë. Më dembele, e ke Si mendoni? Nëse s'do atdheun. Nëse s'do atdheun. E para. A mendoni se shqiptarët e tregojnë atë dashurinë edhe e trajtojnë ashtu siç duhet? Jo. Sot sa vjen edhe më pak. Më pak se dje. Se unë jetova dhe dje dhe sot. Çfarë mendoni se ka ndryshuar dje nga sot? Edukimi, radhë parë. Edukimi. Shkollor, shoqëror, familjar. Bëj një pyetje? Po. Nuk je shqiptar i vërtet nëse. Nëse çfarë? Nëse duhet ta vazhdoni ju, domethënë, cilat janë disa gjëra që mendoni që i bëjnë shqiptarët e vërtet tipik? Unë Dem Baba Dem e stërgjyshi nga malësitë e Librazhdit. Kështu që s'ma merr menja mos të jem ndryshe. Edhe babën, Puro, Tiranës, po. Mbi 100 e sa vjet, kështu që unë shqiptar jam. Po çfarë mendoni që janë disa gjëra që i bëjnë vetëm shqiptarët? Domethënë, i ka tipike shqiptari. Disa... Shqiptari ka unin në radhë parë, mm -hmm. o unë s'ka. Po. Mm. Megjithatë, me kalimin e kohës edhe ne do bëhemi si do kemi atë mirëkuptimin midis njëri tjetrit. Prandaj, prandaj ne kemi pas mosmarrëveshje gjithmonë në jetë, sepse s'kemi qenë të bashkuar. Nuk mendoni që shqiptarët kanë qenë të bashkuar? S'kemi qenë të bashkuar, për arsye se ja vetë Kosova është shtet, pse të ketë flamur tjetër Kosova kur në një kohë që të ketë flamurin shqiptar. Tre herë është tradhtu Kosova. Një herë në 112-ën, një herë në 44-ën, kur e mori Jugosllavi, edhe tashti prap me pesë yje. A jemi shqiptar? Po. Atëherë duhet flamuri, siç u, pse me dy standarde Europa? Kur Gjermanin liroi muri i Berlinit? Po. Ça flamuri kishte? Tjetër. U vu flamur që po gjerman, kurse ne me dy flamur. Se këtë s'e kuptoj. Prandaj është dobësia e vetë Neve të popullit shqiptar që arrim në këtë gjendje. Pra ju mendoni që duhet jemi më të bashkuar? Shumë më të bashkuar. Shumë. Ja, për shembull se në qoftë se po e, po e teproj. Amerika ka 400 milion, edhe dy parti janë, këtu janë 20 parti. Do thotë që ne nuk merremi vesh me njëri tjetrin. Edhe është ajo uni që të thashë unë ty. Këto një jetë të tërë ishin në sistemin e mëparshëm. Tash duam të hamë prap të dy, të dy palët, qoftë demokrat, kryetarët. Sa zakone që mendoni që i kanë shqiptarët, zakone në kuptimin... Zakone shumë të bukura. Po.